Se ndin më me vlerë që ne nasni mënyrë, nasni mënyrë hiç zguzojna me lon është namazi. Vëllezër të dashur, prej këtij veni të bekuar, në këtë ditë të bekuar, këtë ditë gëzimi, këtë ditë lumturie, nuk ka mundësi mi dhon kur kujna ka një 100 denar ketëve se zhumini. Amo një hedije merë një pi mua. Edhe ajo është faleni namazin. Faleni namazin se kështu këtë mohallën, këtë këto ftyra shumicën për juve i njof personalisht, kam me ratë në gjenet jena bashkë që kështu. Nuk du as njonit mungoje. Atë kushien matë larkë du me pahe, edhe këtë matë gatit, edhe atë poshtë, edhe du mi pa familjartë, gjithë juve du me ju pa bashkë në gjenet. E për me konë gjenetli, pa tjetër du të me konë namazgji. Për me konë gjenetli, me dëmos du të mi falë 5 konë namaz. Nuk ka rrugë tjetër. Vlezër dhe doshër, mos u mashtroni. Regjanja u kam. Ju duhe ma shumë se vetë vetë a ime. Ndo shta njajtë si kur vetë vetë a ime, vlezër dhe doshër, tjeni të binqëm se nuk ka rrugë tjetër me të cilën njeri ju mund të futët në gjenet ashtu si që është me falën e 5 kove namaz. Për këtë në këtë ditë bekume, dhurata ime e bajramit për juve është hadithi për nga Merit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thonë, men hafe dhe alejhinne, kuna lehu nurën, vë burhanën, vë në gjatën ju më lë kijame. Tha i cili i falë 5 kove namaz, i ka 3 shpërblime në dënjo, 3 shpërblime natën e vorit, 3 shpërblime në ditën e gjikimit, edhe ato janë, kuna lehu nurën, vë në gjatën, vë burhanë. Tha ka dritë në dënjo, dritë natën e vorit, dritë nurën e siratit, vë burhanën, argument këtë dënjo, se i kitisht Allah dhe pengamerin, argument natën e vorit, se ti e kitisht, argument natën e varit se ti Allahun e ki pas Zot Muhammedin pejgamber dhe Islamin dit, edhe argument kur dash para Allahut Azza wa Jall se ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Dinëni vëllaz dash, momentin që kimë dal para Allahut, kimë dal ti vetëm Allahun subhanahu wa taala direkt. S'kime pas as përkthys as kur gjon, direkt kam të fol Allahu subhanahu wa taala ti. Sendin e parë, fjalën e parë që kam ta thon Allahu ti e ta dish këtë, mos e haro. Sendin e parë që kam e ta thonë Allah, ti kam e thonë, si ki punë me namazin. Me latë, që s'kam e thonë, o filan, si ki punë me namazin. Nëse i ki me namazin mirë punë, tjerët s'ti këshirë Allah, subhanu ve tala. Tjerët i ka përcenë Allah, subhanu ve tala. T'ka lënë Allah, subhanu ve tala. Punë të tjerët i banë letë e ma letë. Më shironë Allah, a nëse bjenë, Allah mëse bovë të asnjoni për neve, ja rabbel alemin. Allah më amin, thuni amin, vlezër dëshër. Allah mëse bovë të asnjoni për neve, nëse namaz dështon, vallaj, vlezër të dëshër mëz vetë. Për këtë për nga mërës a salem tha, men hafe dhe alehine, kush i falë 5 kënë namaz, kuna lehu në gjëtën, vë burhanën, vë nura jo më lë kjame, ka nur, argument, edhe treta, shpëtim për zjarë në gjenimit, shpëtim gjenet.